Dhjetra hektar tokë, plazhe dhe lumej janë pushtuar prej vitesh nga plera të gjithfarëllojshme nga meturinat urbane dhe deri tek inertet. Porto Romano, vendi grumbullimit të mbetjeve urbane, vetëm 4 kilometra larg qendrës së Durrësit, konsiderohet nga ambientalistët si ndotësi më i madh i qytetit. Tymi qëshini del si pasojë zgjësimit të mbetjeve me anë të djegjes në terren të hapur, në një sipërfaqe prej 20 hektarësh. Mbetjet këtu janë bërë ushqim jo vetëm për kafshët, por dhe për 200 banorë, të cilët gërmojnë në plera çdo ditë. Si pasojë ndotjes masive, po rrezikon jo vetëm ajri, por dhe toka. Vend grumbullimi është problem sepse atje po digjen meturina. Ne kemi parë që trajtimi i këtyre mbetjeve nuk është siç mund ta përshkruajmë nga ana shkencore. Ai është digjen, përhapen, pa kufi, anash, njerëz të tjerë gërmojnë për të marrë gjëra sende për të shitur. Njerëzit përsëri që punojnë atje janë jashtë kushteve, është një tmerr po ta shikosh. Shkaktohen shumë të këqija nga ky vend grumbullim. Dekompozimi i tyre shkakton një ndotje në tokën, në ujrat nëntoksore, pra sepse atje uji i mbledh gjithë ato dekompozimet, filtrojnë në tokë ujrat, njëkohësisht edhe toka ndotet. E njëjta situatë paraqitet edhe në brigjet e lumit Erzen. Plerat duket sikur janë prej vitesh aty. Të hedhura nga banorët, bashkia apo të sjella nga rrjedha e lumit, kanë bërë që gjithë zona të kundërbojë nga era e rëndë dhe të jetë ndotur. Mbeturina nga më të ndryshmet, sidomos ato plastike që nuk dekompozohen, janë grumbulluar duke krijuar shtresa të tjera ndotje. Njerëz të papërgjeshëm, po dhe komunat në një farë mënyrë nuk e kanë ndjerë përgjegjësinë që duhet në lidhje me mjedisin me ambientin. Po shikosh, lumin brenda dhe anash lumit janë mbeturina të papara, një grumbull të pirgje të mëdha me plastik, me bidona, me lloj-lloj mbeturinash të tjera, hedhurinash, po të cilat kanë shkaktuar një ndotje jashtëzakonisht të madhe të këtyre lumenjve të cilët derdhen më poshtë në det. Sa më shumë shvendosemi në veri të Durrësit, aq më shumë mbeturina gjen. Lumi i Ishëm është konsideruar si një nga lumenjt më të ndotur në vendin tonë. Me lumin i Ishëm lundrojnë dhe mbetje plastike, pasojat e të cilave i vuan plazhi Likmetajt. Në një sipërfaqe ranore prej 20 hektarësh, plazhi është pushtuar nga mbetjet e gjithfarëllojshme, përfshirë dhe ato spitalore. Ne kemi vënë re konstatuar edhe mbetje spitalore, që janë tepër të rrezikshme për shëndetin e njerëzve. Të gjitha zonat e ndotura janë shumë pranë zonave të banuara. Dëmi që i shkaktohet ambientit dhe ujrave ku shkarkohen këto mbeturina është mjaft i lartë. Aksioni 22 nëntorit, i cili konsiderohet si mjaft i rëndësishëm, shikohet me skepticizëm nga ambientalistët, pasi nuk pritet të jap zgjidhje kësaj ndotje masive.